Çmim i çmendur në Ksamil, 100 euro çadra. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. 100 euro shezloni, çadra e plazhit në Ksamil. Deri para disa javësh na dukej thashë them, por jam e fakte, fatura e prerë në 10 gusht në një prej plazheve të Ksamilit. Disa, lakmin e papërmbajtur e kanë sëmundje, por të shesësh hiqin 100 euro, kjo është tipërzësh turistët me ceremoni. Ky nuk është turizëm, por prostituizëm.